Randa Gorishti është një student e cila para një viti është diplomuar për mësuesi. Pasi mbaroi 3-vjeçarin, e duke parë kërkesat e tregut, ajo u detyrua të vazhdonte edhe masterin për këtë degë. Por 22-vjeçaria shpreh se ka më shumë se një vit që po kërkon punë në profilin e saj dhe nuk ka arritur të gjejë. Shpresa për një vend pune e solli në këtë panajir, I cili përqendrohet në punësimin e të rinjve. Kam mbaruar 3-vjeçarin edukat qytetare dhe masterin profesional drejtim dhe administrim arsimi. Në këtë panajir kam ardhur për të parë mundësitë e mia në punësim në të gjitha fushat. Por jo gjithmonë mund të gjesh një vend pune për atë që je specializuar. Kjo edhe pse kërkesat e tregut kanë ndryshuar. Randa pranon se duke qenë se njeh shumë mirë gjuhën italiane, përkohësisht do tentoj të punsohet në një kompani call center. Dua të një punë sa më komode, aq më tepër për të përforcuar më tepër profesionin edhe aftësitë mia. Këto lloje biznesesh janë gjithnjë në kërkim të vendeve të punës. Nuk ka nevojë të kesh diplomë, por mjafton të dish një gjuhë të huaj. Kompania jonë ofron rreth 700 vende pune deri në janar dhe shkurt të vitit 2014. Personat që punsohen te neve mjafton të dinë gjuhën italiane dhe greke dhe të jenë mbi 18 vjeç. Vendet e reja pune ka edhe për ata që duan një pozicion komod, por këtu kërkohet një diplomë mirë, specializime dhe eksperiencë. Sot kemi rreth 8-9 vende pune, vendet e lira pune, por njëkohësisht bëjmë dhe një paraselektim për vendet që do na hapen në të ardhmen. Një diplomë universitare, eksperienca, niveli anglishtes, janë disa nga kriteret tona. Duke parë kurrikulumet që janë dorëzuar në këtë panajir, përshtypje të bën që shumica kërkojnë pozicione juristi dhe ekonomisti. Këto janë disa prej CV-ve që janë dorëzuar në panajirin e punës dhe të studimit. Por nëse ky panajir ofron 2500 vende të reja pune, aktualisht vetëm 350 CV janë dorëzuar. Kjo tregon se nuk është aq e vështirë për të gjetur një vend pune, mjafton ta kërkosh atë.